Dy festa përgjat fundjavës që lan pas zbukuruan atmosferën në qytetin e Shkodrës. Ato sollën ngjyra, këngë, valle dhe energji, duke i shtuar hijeshin qytetit me aktivitete që për hir të së vërtetës kanë hyrë tashmë në rrugën e traditës. Ky vit shënoi edicionin e 6 të organizimit Vallja Fitores në Shkodër me pjesëmarrje në arbrezhve organizuar nga shoqata Foleja Kombëtare Shqiptare. Ajo solli plot atmosferë në sheshin parabashkisë me praninë edhe të bandës së qytetit. Kaluar qindra vite në Itali, por arbëreshët vazhdojnë të ruajnë po njësoj traditat e para ardhësve të tyre, duke nisur nga kostumet e hershme dhe këngët e vallet tradicionale. Ne jemi gjithmonë të emocionuar kur vim këtu aq më tepër kur bëhet fjalë për festimin e tradicional Vallja e Fitores. Ne vim nga Apulia dhe jemi pjesë e shoqërisë dallëndyshete e Katundit që kontribon në ruajtjen e traditës sonë arbëreshe. Sa herë që ne vim, përjetojmë të njëjtin emocion. Ndaj mund ta them pa ndroje që ndjehemi vërtet të lumtur. Delle emozioni fantastiche, meravigliosi e siamo felici. Ne akimi ta zëmbra arberia. Jan 7 vjet që vim nga këtu e nga njerë që vimi, ne jemi shumë emocionuar. E pësa na nga njerë këtu jemi një gëllu e një gjakë. Jemi gjithë ugualu, ta zëmbra, ta, e këto emocion në anevra në bënjën shumë mirë. E tradicionë ta ne janë nga një vitë që shkonjën janë sembru më trashkurur, pero ne imi të thata, ne duomi ke këto tradicion në mbetan. Pse trimat, vashrat, studonjën e venjën ka ora jona, ish një ora noglja, e ne që imi dicam më të thata, ne a duomi këtë kësholje. E shkëperje për nevra bën, nani ishte që bën më shumë, dhe region, politikë, janë të japë një ca kontributë, ma së noj imi pa mazgjë. Dhe jemi shumë gëzuar se jemi kështu në Shqiprit e në Shkodër, falemenderojnë Eli dhe Jorgoni për invitin që na bëri. Na jemi arbreshtë, ka Kalabria, ka Katundi i Lungro, u janë prezidenti shoqates prolog Arbëria, na fjasmi gjufin arbërisht, gjufa e Skanderbeut, gjufa arbëreshve, të kemi gjithë traditat kulturore arbëreshve, e bëmi shumë manifestime kulturore se të qelmi përpara traditat tonë arbëreshve. Na i fjasmi ndirë shpit, mama e tata fjasin parin herë të voglëve të gjufin arbërisht, ma edhe ndirë skolt ka të mësofet, një mos harofet. Arbëreshët u pritën nga zëvëndës kryetari i bashkisë Rudim Beka. Për ne është knatësie madhe që ju mirë presim për disatën herë. Në emër të kryetarit bashkisë, jurojmë mirë se ardhni dhe shpresoj shumë që këtë qëndrim tjetë një qëndrim sa më entuziast për ju dhe të keni mundësi të eksploroni qytetin e Shkodrës dhe gjithë karakteristikat e destinacionit tonë përsa i përket produkt turistik dhe përsa i përket mundësisë që ju do keni për të parë, për të shijuar gatimet dhe për të vizituar disa nga pikat më të mira që ne kemi në bashkinë Shkodër. Ju falenderoj shumë, për ne është një mundësi e mirë që të kemi mundësi të shkëmbimit të eksperiencave dhe të ruajmë të traditë mirë që ka vite që është mes bashkinë Shkodër dhe arbëreshve. Salla e Këshillit Bashkiak u shndrua në një skenë festive.
Çdo vit, arbëreshët në Shkodër përkujtojnë data historike të lidhura me betejat e Dejës, Drinit dhe Kirit, ajo nis me ngritjen simbolike të flamurit kombëtar në Kalan Rëzafa, një natë më herët. Oj more, oj arberi, oj more. Arbëreshët çdo 25 prill kujtojnë disa ngjarje historike. Më 25 prill 1917 kumboi kumbona e faltore së Zojës pas 450 vitesh heshtje, që nga mesnata 25-26 prillit 1467. Më 25 prill 1993 u vë guri i themelit të ringritjes së kishës së Zojës nga Papa John Pali II. Ai është një rikthim i bijve në folenë e tyre. Ne për vit do të vime, çdo 25 prill, kur u të buan Shkodranët dhe shkuan në Itali, më 25 prill 1479, çdo 25 prill do të kthehen vite e Shqipes në folen e Shqiponjave të hapin derën. Ata që të dëbuari do të rikthehen të hapin derën e kështjellës Rozafa. Unë dua të falenderoj popullin këtu. Oj more, oj arberi. Shkodra përjetoi një tjetër atmosferë festive pas arbëreshëve, Swing Marathon. Nga Tirana në Shkodër, festa nis në tren. Treni i Swing Marathon mbërriti sërish në stacionin e Shkodrës pas 2 viteve mungesë. Ulltar ishin adhuruesit e muzikës jazz, që sillnin vitet 40-50 me veshjet e tyre. Andra në tren i dedikohet ditës ndërkombëtare të kësaj muzike, që në vendin ton i ka fillesat në vitet 20 në Shkodër. Se zgjollit apo është me tren? Sepse është gjë e veçantë, si kisha bërë herë tjetër, kështu që përsem. A këndove, festove me çfarë? Sigurisht, sigurisht kënduam, por thyem gjatë gjithkohës. Era parë me tren? Në fakt është era parë me tren, po. Shumë mua pak tani. Si ishte? Shumë mirë. Çfarë do të thosh tonë në Shkodër?
Unë do rrisa unë dhe këtu, kështu që do festoj tërkohën. Ishte shumë e bukur, shumë magjike. U lodhëm pak, po në fund rezultoi shumë e bukur. Çfarë zgjodhe këtë fest? Sepse unë dashuroj jazzin, dashuroj periudhën e viteve 50 dhe pse jo? Kërcyem edhe fjetëm, se u lodhëm një cik. Kishte për të pirë, për të ngrënë, domethënë çdo gjë. Sa të vështirë kishte të gjejë stilin e viteve 40-50? Unë jo, sepse unë kam stilin e tij. Kështu që për mua ishte e thjeshtë. Viti 2 çepaj është një eksperiencë shumë e bukur, si mjet ishin vitet 50, një lifestyle krejt ndryshe, është ëndra në tren. Ndërkohë që do të vazhdoj pjesa dytë e festës në Shkodër. Patjetër, Shkodra është besoj i vit një qytet që e mikpret edhe e bën më të bukur këtë festë. Sa e dashurën xhazit. Besoj që jam në njerëzit që e du fort. Fjala dashnia është e madhe. Patjetër, ka fillesat e veta në vitet 1920 me të madhin Cole Porter, mas andaj me vazhdimet me Etta James, me Billie Holiday and Company. Kjo është veshja e viteve 50, vjen te veshjet elegante me kapelen tipike të viteve, por ama vitet 50 majnë edhe veshjen pak shkojmë drejt modernizimit, por unë kam zgjedhë me ken elegante. E ndjekim gjithmonë, sepse është një nga festat më të veçanta që organizohet në Republikën e Shqipërisë, mendoj, për sa i përket muzikës swing dhe jazz. Si gjithmonë shumë atë jemi ngrejt në surprizojnë, këtë vit ishin thuaj se 600 pjesëmarrës, thuaj se dy fishi herës fundit. Ishte këtë gjanaj, si gjithmonë. Si ishte përboja në tre? Super e bugre, areshme, kërcej, pijej, si gjithmonë. Kryove një histori? E kam kryuar gjak, që që s'mund e gjak. Ishte fantastike. Se zgjodhe këtë fest? Sepse është një nga festat më të veçanta që realizohen në Shqipëri dhe teksa është hera fundi që bëhet nga që do ndryshojnë shina dhe trenit sa herë. Dhe do të bësh edhe super foto. Patjetër. Në Shqipërisë me të drejtën edhe është shumë e bukur që ne vazhdojmë e mbajmë pas 13 vitesh. Ky festival vazhdon edhe është fantastike që të jetë një diçka e veçantë për Shqipërinë që lidh jo vetëm domethënë Tiranën, sepse fillon në Tiranë dhe vjen në Shkodër, është diçka që nuk ndodh shpesh në Shqipëri. Gjithë një atmosferë pozitive e mrekullueshme, organizim është kënaqësor, për Shkodrën është gjë shumë e rëndësishme këto aktivitete edhe kjo energji pozitive. Foto tradicionale mbi lokomotiv, banda frymore e Shkodrës, grupimi i vespave dhe biçikletave, si dhe parada në rrugët e qytetit, ishin disa nga detajet e festës. Atmosfera vijoi motej në rrugët e qytetit me performancat e DJ-ve, ndërsa si pjesë e dekorit qëndronin makina dhe objektet retro. Në po të njëjtën kohë u zhvillua dhe spektakli me muzikë jazz në Teatrin Migjeni, duke argëtuar të pranishmit deri në orët e vona të mbrëmjes.
ditë jashtëzakonshëm besoj në gjithë Shqipërinë. Please, can you see me going away? Take me back, right?